Unë kam pritur shumë gjatë. Kam qëndruar në eshte që asë njerit të mos mundet të bashkohet për atë që kam planifikuar. E vërteta është kjo. Unë nuk mund të bësha hero dhe të merja vetë Pokemonin legendar. Kështu që gjeta dikë për atë qëllim. Një djalë ndryshe nga të tjerë që nuk dinte asgjë përveç Pokemonit. Që nga i moment, unë ofrova ti gjithçka që i nevojitej për të bërë hero i legjendës dhe mbreti i grupit Plazma. Inkurajova en që të ndiqte idealet në mënyrë që zemra e ti të digjej nga dëshira për të përmirësuar botën. Dhe pastaj ne mund të shikoni mendjet e njerëzve. Hej, çfarë është duke ndodhur atje? Unë nuk e di, por le ta shohim. Zonja dhe zotërin, faleminderit për vëmendjen tuaj. Dua të flisja me të gjithë ju për shlerimin e të gjithë Pokemonëve. Pokemonët janë qenje të gjalla, nga të cilat ne njerëzit kemi shumë për të mësuar. Tani, çfarë përgjegjësie kemi ne ndaj këtyre Pokemonëve kaq të mrekullueshëm? Pra kështu është, ne duhet të çlirojmë Pokemonët. Vetëm atëherë, njerëzit dhe Pokemonët do të jenë gjithmonë të barabartë. Unë e vura atë në provë. A mund të jetë ai heroi që të zgjoj Pokemonin legjendar? Ben më tregoj atë ditë sa ishte i denjë për të ndarë emrin tim. Ne përgatitëm një kështjellë për mbretin tonë që të përfaqësonte trashëgimin e Pokemonëve. Është një simbol, do të thotë që Unova do të ndryshojë. Vulkarona! Yeah.
Qesni së është një gënjishtar. Shlirimi që po flisni është thjesht një vjedhje ndaj Pokemonëve nga njerëzit. Ai të ka mashtruar. Ai ka mashtruar të gjithë. Tani, trajneri më i fort nga të gjithë, i shoqëruar nga Pokemoni ti legjendar, ka luftuar me kampionin dhe ka fituar. Ju lutem, mos i ndani njerëzit nga Pokemonat! Ju përgjërohem! Hargoja fatin tënë dhe ndi gjithmonë zemrën, sepse shpirtit është mirë, i pastër dhe i pafajshëm. E nuk ka asë që më të bukur dhe më të frikshme se sa pafajsia. Është koha. Po, kam pritur ka shumë gjatë, për ato ditë të dhimshme kanë marrë fund tashmë. Plani imperfekt është pothuaj se i përfunduar. Grupi plazma do të bërhapët dhe do të qliroj gjdo Pokemon të vetëm nga gjdo personi vetëm. Dhe më pas do t'i lëshoj të gjithë në botë në mënyrë që ta sundoja të plotësisht. Po, pas ke marrë gurin e shëndritshëm. Nëse vërtet dëshiron të ambash botën ashtu si që është, duhet të luftosh mbretin tonë, shko për para, zbulo nëse ke atë që të duhet për të qenë një herë. Zekron! Eja të kun! Do të lejoj asë kënd që të më ndaloj mua, pavarësi si qëfar dikush mund të bëj. Bota do të jetë e imja.